25 vite më parë, presidenti i Shqipërisë në atë kohë Recep Mejdani firmosi shpallin e kushtetutës së parë pluraliste. Hyrja në fuqi e ligjit themeltar të shtetit shqiptar u përkujtua përmes një ceremonie në sallën e seancave plenare në Kuvend. Drejtuesit kryesor të shtetit, presidenti Bajram Begaj dhe kryeparlamentarja Lindita Nikolla vlerësuan shkruesit e kushtetutës për orientimin euroatlantik si themeli Shqipërisë europiane. Demokracia është vërtet një sistem i mbretërimit të lirisë. Por ajo presupozon zbatimin e ligjeve, jo kashillëkun dhe as shkallimin e tyre për hir të qëllimeve që nuk lidhen as me interesin publik, as me interesin kombëtar. Fakti është se ne kemi një kushtetutë shumë të mirë. Ky dokument themelor i shtetit po plotësohet me një kuadër ligjor modern në përputhje me vizionin, frymën dhe parimet e kushtetutës. Por as plotësimi i kuadrit ligjor, as zbatimi i tij nuk ka qenë një proces i lehtë. Këtu janë pleksur vështirësitë të natyrshme të natyrës gnoseologjike dhe kulturore, me pengesat të natyrës politike, strukturat të pakontrolluara të ambicieve, demagogjin, pasionet, impulset jo racionale, interesat financiare dhe qëllimet korruptive. Presidenti apelin e tij e kishte për politikën që të jetë matur në ndryshimet e ardhshme në kushtetut. Rishikimi i kushtetutës për shkak të zhvillime e realiteteve të reja duhet vlerësuar me kujdes, maturi dhe ekspertizë. Duke mbajtur në vëmendje të ardhmen tonë europiane, parimet themelore dhe shtyllat kryesore të saj. Në këtë kontekst, ndryshimet kushtetuese të vitit 2016 sollën ndryshimin në sistemin e drejtësisë, si reformimin e organeve ekzistuese dhe krijimin e strukturave të reja, me qëllim forcimin e pavarësisë dhe rritjen e llogarilënies së organeve të drejtësisë. Më tej në fjalën e tij, Bajram Begaj tha se sfida e sistemit gjyqësor sot është se po përballet me një numër të lartë dosje që janë në shqyrtim, ndërsa theksoi se synim mbetet afrimi i drejtësisë me eficiencë, barazi para ligjit e transparencë tek qytetarët shqiptar. Parasysh arritjeve, sot sistemi i drejtësisë po përballet me një sfidë të madhe për shkak të numrit të madh të çështjeve që gjykatat kanë në shqyrtim. Afati i arsyeshëm, si element i rëndësishëm i procesit të rregullt ligjor, përbën një të drejtë kushtetuese themelore të individit dhe të gjithë së bashku, duhet të mendojmë zgjidhje sa më të shpejta dhe efektive. Synimi kryesor mbetet që drejtësia të afrohet pranë qytetarëve me eficiencë, barazi para ligjit, transparencë dhe garanci në respektimin e të drejtave të tyre themelore. Mesazhe të forta dhënë në fjalën e saj kryetaria gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj, si drejtuese institucionit Guardian dhe që thot fjalën e fundit për interpretimin e kushtetutës, ai bëri thirrje politikës të heqë dorë nga sulmet dhe presionet, pasi drejtësia mund të funksionojë vetëm nëse është e pavarur. Zbatimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese është në fakt sjellja e duhur, e nevojshme dhe e vetme për të zbatuar kushtetutën. Kritikat nga gjykatës dhe gjyqtarëve të saj janë një indikator në fakt i lirisë shprejes për të cilën të gjithë kemi luftuar. Por deri në atë mas, që nuk kthehen në sulm ose mjet presionin ndaj tyre. Mos harojmë, pushteti gjyqësor mund të luaj rolin e tij kushtetues vetëm nëse është i pavarur. Politizimi i gjyqësorit dhe gjyqësorizimi i politikës kanë qenë dhe janë fenomene të cilat përbëjnë sfidat vazhdushme jo vetëm të demokracive në zhvillim, por edhe të atyre të konsoliduara. Reforma kushtetuese e vitit 2016, e njohur si reforma drejtësi, synon shkëputjen e politikës dhe të ndikimit të saj në përzgjedhjen e gjyqtarëve të lartë, duke bërë kështu një përpjekje domethënëse për depolitizimin e gjyqësorit. Ceremonisë u bashkuan edhe personalitetet e tjera të larta shtetërore të vendit, por edhe partnerë ndërkombëtar.